Projekt bugjeti i propozuar nga qeveria në parlament për partin demokratike do të përkejsoj gjendjen ekonomike të shqiptarve. Deputetja Jorita Tabaku deklaroj sot se bugjeti i propozuar për vitin 2023 nuk mera së që masë për të frenuar inflacionin dhe për të ndimuar qytetarët nga rritja e të shmimeve. Projekt bugjeti nuk ka asë një bazë reale, nuk i përgjie nevojave të krizës që ka prekur fatë kejsirës si përmarjen dhe është largë pritë shmërive të asaj që ka tregu. A më tepër, është shumë largë krizës ekonomike, që duket se pasojat e sa reale nuk i ka akoma përjetuar totalisht në gjepat i qëtarve shqiptar, pa po e që shmërëndësishme dhe tek bizneset shqiptare. Si tabakut, Edhe në bugjetin e viti dhe artëshëm, shqecimi vetëm i qeveris është në bështetja oligarkve të cilve nuk ua përmëndi emrat. Paketa re fiskale e ngarkuar me taksa dhe me politika që kryesisht rëndojnë bështres në mesme, nga anë tjetër vazhdojnë me kontratat e PPP-ve dhe koncesioneve. Vlera totale e koncesioneve PPP-ve që dojë shtohen listës përveç atyre që janë egzistuse është një miliard dolar. Rrugët e Florinta vazhdojnë akoma tjenë prioritetit qeveris.